Ai është një njeri me ndërgjegje të plot për aktin që ka kryer, ka thënë që ishte diçka që duhesh bërë momentin që e ka ndaluar zoti Breçani dhe këtë e ka pohuar edhe kur ka ardhur policia. Pra, duhesh bërë sepse ai kishte marrë një udhëzim të tillë. Këto gjërat dhe e drejta jon për të supozuar dhe për të thënë në bazë fakteve një konkluzion që këtu ka një organizim politik për qëllime politike dhe goditje politike, kjo është e qartë. Sepse ky ishte ismuri mendor, po mirë si nuk përqafoi kameraman ky ismuri mendor dhe pastaj po pse nuk goditi. Po hyri me strumës dhe u drejtua pikërisht Berisha thua. Jo, ishte shumë i strukturuar dhe në mënyrën e ndërtimit të videos, ajo video që është dhe video pse që e ka e filmuar në iniciimet e tij ku fokusohet qëllimisht ky person dhe ndiqet lëvizja e këtij personi, sepse janë ca element bazik që jeta na i ka mësuar. Ky person nëse do dilte i rastësishëm në Francë, do dilte i rastësishëm, fal zoti Burimi. Do dile rastisëm para kamerave. Ai është filmuar që në momentin që merr iniciativën, a e kuptoni që ka një person tjetër të tretë? Të fundit Burimi, apo të dytë se do të falenderoj. I cili e ndjek. Po nuk është e rëndësishme të futemi në detaje. Është një krim politik i pastër, me qëllime politike, i organizuar në nivele banale policore, të cilat ne i kemi ndeshur. Po pse me rastin e Lajerit, as ndërhyri zoti Veliu. Po, as ndërhyri në rastin e Rashës. U falsifikuan prova, që nuk u bën për ta hedhur poshtë ngjarje. Çfarë nuk do gjojmë, do gjojmë nga policia. Do më kuptosh, duhet të ndërpres edhe për shkak minutazhit se